Karriera e saj nisira 10 vite më parë, kur progresi të sfilonte në një pasarelë të vërtet, do të ishte ëndra më e madhe. Një ëndër e cila nuk do të shuhej duke bërë që Grace të krijonte biznesin e saj, një agjenci modelingu e para e këtij lloji në Shqipëri, duke bërë të mundur që të realizonte jo vetëm ëndrrën e saj, por edhe të shumë vajzave të tjera, të cilat kanë arritur të zhvillojnë profesionin e modelingut nëpërmjet Grace Models. Ajo tashmë mund të quhet plotësisht një sipërmarrëse e suksesshme, me ambicien për të zhvilluar dhe më tej biznesin e saj nga një agjenci në një akademi të mirë fillt mode, ku mund të gjesh gjithçka që ka të bëjë me të bukurën, elegancën dhe hishin. Po më duket vetja si në një pasarelë mode për të takuar Grace Petrovic, të gjej në përshëndetje, në pjesën më të prekur nga... Na ka marrë shumë malli, takojmë vetë për shaponi, por s'kemi të vërtet, ishe vërtet. Të pengoj, besoj ishe duke jo, skicuar në një prampunë. Vati ju ftoj t'uleni. Pa tjetër. Qëfar do bini? Uj. Uj, qaj, uj, jo, fiksi modelet. Vajza, ju lutem në asit një pak uj. Komplimente njërë për paraqitjen, super në form dukesh edhe... Faleminderit. Fëmi, tani është dietë e një modeli? Mendoj që është dieta e fëmive, vrapimi, palestra që na bën Emeli dhe Andrea. Si po e përjeton mamësin, Grace, nën e dy fëmive? Shumë e bukur, besëm lexohet edhe në sy. Shumë e lumtur. Mendoj që është gjëja më e bukur që mund të ndodhi çdo gruaje. Domethënë, të prindërimi për çdo person është gjëja më e magjishme. Ti sapo je kthyer nga angazhimet e tua si nën, me Andrea. Me Andrea dhe Emelin. Nuk i marrë çuar në kopësh edhe në çerdhe, por si Adel, moj vajzë. Ja, këshu me brapime, pa tjetër që në ndimojnë shumë edhe mamat. Një nën, një bashkëshorte, një nuse, një motor, një business woman. Nga ta njës me të, ta njës para 12 vjetës kur ti kriove dhe agjensin Grace Model? A shumë mund ta nisim, si të duash ti. Si lindi ideja të krijoj një agjenci të parë në agjenci të modelingut në Shqipëri dhe që ka qenë për këto 12 vjet vetëm një sukses duke afirmuar figura të suksesshme në botën e modës, në industrinë e modës dhe jo vetëm. Të falenderoj Niki, është jo rastësisht, unë kam bërë modelen, kam filluar modelingun në moshën 15 vjeçare, dhe por nuk e lash të qëndronte vetëm në kuadrin e pasionit, por vendosa ta kthej në profesion. Krah studimeve që unë ndiqja, modelingun nuk e lash asnjëherë. Kështu që vazhdova me shumë pasion, po ashtu edhe përveç se modelingut, gjithë pjesët punët e tjera kishin të bënin me imazhin, edhe me të bukurën, edhe kështu lindi edhe Grace Models. Ne shumë shpejt kemi, më falë, duhet bëjnë një korrigjim, kemi 10 vjetë, pra bëjmë 10 vjetë orin, edhe shumë shpejt do juftëm edhe në aktivitetin e 10 vjetë orit, por kemi kohë, që do t'alëm për një moment tjetër të flasim për atë aktivitet. Për para të tjedim një sy ambienteve, që unë i pash pak më parë dhe ishin fantastike, të kryoj një loj komoditeti, dhe dhe mos për target grupin që ti fton edhe që i trajnon dhe që marri leksione dhe pastaj që do të shërbej për karierën e tyre, e mendoje që ai pasioni që më pas do të ktheje në profesion do t'ishte i suksesshëm dhe çfarë i trëmbeshe? Gjithmonë kur hapim një biznes, kur marrim një sipërmarrje,
mendojmë atë dështimin. E kishe menduar që do ishte një sukses Grace Mode? Pa diskutim edhe, dhe më thamë, përpishesha të jam busha mundjen vetes, që Grace, të gjo, nëse po hap një gjithë të re, që në Shqipëri është ende nuk pra nuk kishe një agjenci modelingu të mirë fillt, nuk kishe një qendër kursesh ku trajnon të rinj për këtë fushë dhe patjetër që isha me këmbë tokë dhe thoja ok, unë do po rrezikoj, po ndërkohë në të njëjtën kohë dhe mund të dështoj. Por, nëse do të shtoja, thoja, unë do zhduk, nuk ka. E mendoje që... Shikoje, e mendoje nëse nuk do ecte në rrugën e biznesit, por do t'ishe një modele... Unë, në fakt, në momentin që unë hapa Grace Models, vazhdoja studimet për administrim biznesi dhe ndërkohë më mbylla dhe komunikim, marrëdhënie publike, politike dhe janë dy degë që ndërthuren shumë mirë me njëra tjetërën dhe pa tjetër që ndërthuren edhe me punën time. Dhe pa tjetër që e shifja veten tek kjo tek biznesi, tek arti, unë nuk jam e rastishme mendoj edhe tek fusha e artit, mm-hmm. pra edhe pse ne dinim dhe vazhdojmë ta dimë dhe sot paktën në vendin ton, edhe në vendet në zhvillim dhe në vendet tona fshinje si Kosova, Maqedonia, Malizi, fusha modelingut është në zhvillim, nuk mund të jetë një profesion primar, por do të jetë sekundar gjithmonë duke patur edhe një profesion tjetër, sepse edhe vetë nuk ka shumë treg. Por duke e bërë mirë pa tjetër që do krijon hapësirë dhe unë dhe ju vetëm unë, për mua i gjithë stafi jemi shumë të lumtur që duke e bërë këtë profesion në mënyrë profesionale, duke punuar seriozisht, korrekt, kemi punoni fare. Jo, e bëni diçka me pasion, por bën atë që do. Patjetër, por e kemi kthyer në një profesion të mirëfillt, por gjithmonë un i them vajzave dhe djemve që patjetër që është një profesion që për fat keq vdes shumë shpejt. Në moshën 30 vjeç është maksimumi 30-34, po flasim për personazhe shumë të famshëm, pra kur ti ke një karrierë tepër të suksesshme dhe pa diskutim që jemi si sportistët dhe modelet që duan imazhe të reja dhe ato më të rinjtë me fushi të tjera. Zbulova murin më të famshëm për sa i takon botës së modës. E zbulova pak më parë. Do vish të ma tregosh edhe për publikun, të mi prezantosh murin më i famshëm në agjenci? Unë jam shumë e lumtur që e kemi krijuar dhe duam edhe ta shtojmë sa më tepër. Leti hedhim një sy. Ta imponon vetë Gresi që të ecësh kështu si në pacarel. Muri i famshëm me emra, portrete. Sa synon Gresi ta zmadhoj këtë mur? Pa fund. Madje lumturohem kur shoh emra kaq suksesshëm. Edhe do doja shumë isha edhe unë këtu. Ta kisha patur edhe unë në një agjenci. Tani, nëse më lejon, le të përmendim disa nga emrat që Grace Model ka afirmuar në tregun shqiptar dhe ndërkombëtar, në fushën e modelingut, fushën e reklamave televizive, prezantueseve, e shumë drejtime dhe orientime të tjera. Do filloj me vajzat. Djemët për fat keq nuk ka shumë, ka shumë model, por nuk ka shumë hapësira për t'u afirmuar, mund them, ose edhe edhe për të pozicionuar në përvende pune, pra flasim në rolin e prezentuesit apo showmanit, këto janë ka më tepër hapësirë për vajzat, ndërkohë për djemtë në pjesën e pasareles apo fotomodelingut, patjetër që po. Un kam shumë emra në fakt, po filloj me Doro Hilton që na ka ikur larg, Nindi, Greqi, nga s'ka lëvizur, ka qenë në Kin, Doro Hilda Kroni, Aurora Deva që është në Paris, Adrola Dushi që e njohin të gjithë. Unë jam shumë e lumtur që pjesën më të mirë trajnimit Adrola ka marrë tek ne. Ketiona Pera që po ashtu sot është një personazh televiziv, Chiara Tito që jam shumë e lumtur që më në fund ka një emision të vetën 100% dhe që ka të bëjë me modën. Eva Murati, Enxhit Cuku, Brikena Aliaj, ka shumë vajza. Të kemi marrë dhe në si report një vajzë, anën, prezentuese në Re të Motit. Dhe
unë mendoj që edhe Ana do jetë imazhi I radhës që edhe ajo do rritet shumë mirë profesionalisht edhe do eci edhe ju uroj shumë suksese dhe vjen mirë që ka qenë tek ju dhe uroj që të jetë auguri mbar. Edhe do falenderojmë. Çfarë këshillash ju jep Grace Model modeleve dhe modelve të rinj pasi dalin nga agjencia? Të punojnë. Të punojnë shumë mbi veten, të jenë kritik të vetes, ndryshe nuk do të ecin dot, dhe mos të rreshin kurrë së punuar me shumë profesionalizëm dhe seriozitet. Në këtë mënyrë do të realizojnë ëndrrat. Pasion, dhe me pasion, nëse I vdes pasioni, pastaj. Grace, a ka shumë vajza që interesohen të jenë në botën e modës? Si kontaktojnë Grace Model dhe çfarë kriteresh apo sugjerimesh ju I jepni atyre? Pa tjetër që ka, për qënë, mund them që nga kurset që ne, nga gjitha kurset që ne bëjmë, që operojmë në Grace Models, kursi modelingut është I vetmi që kërkon kritere, duke filluar që nga mosha, që nga gjatësia, proporcionet e trupit, proporcionet e fëtyrës, janë të ndarë modelit. Qa moshe duhet të ketë një modelit dhe proporcionet e trupit, cilat janë? Aha, janë shumë element, po them vetë moshën duke filluar nga mosha 14 vjeç, dhe pastaj për modeli janë me gjatësi nga 1.74 për fotomodele duke filluar që nga gjatësia 1.70. Kështu që ka goxha kritere, duhet të jenë të barabarta proporcionet. Por këtu ato do mësojnë se si të shkompleksohen, se si të ecin sken, si të qëndrojnë në pasarel, jo vetëm në pasarel, postura, po ashtu prek pak edhe arti të folurit, teknika e pozimit. Pra, me pak fjalë mund të them që përgatiten jo vetëm për pjesën e modelingut, për dhe të pasarelës, por përgatiten për qënë pjesë e televizionit, e botës spektakleve, gjë që ajo rrugë varet se pasaj se ku do t'i qoj ata. Një grua në karjerë, por edhe një nënë e përkushtuar, Grace tashmë është e plotësuar dhe në jetën e saj familjare. U ditët jam bushin me dashuri, vajza Emel dhe djali Andrea. Ndër të tjera, ju rrëfen dhe vështirësit për një grua si për Marse, e cila është dhe nën e dy fëmijëve. Plot energji dhe përkushtim ndaj gjithçka që bën, ajo rrëfen sekretet për të mbajtur të balancuar të dyja pjesët e jetës së saj. Unë mund t'ju... Po, pa tjetër. Marim leksione sigurisht dhe një bashkëpunim shumë I rëndësishëm në këtë fush, është edhe, le themi, ekipi I profesorve, dhe I bashkëpunëtorve të tjerë të Grace Model. Pa tjetër, që ato janë profesorët, janë ato që unë mendoj që plotësojnë pjesën më të madhe të kësaj strukture. Duat të falenderoj shumë Loredana Gjeqi, aktoren, Renuar Locaj, fotografin, pashu Ketiona Pera që ka qënë modele, është sot pjesë e stafit tonë, bashkë me mua që japim modeling. Kjo është, ajo, pasarela e famshme, që e shojmë në... Në gjithë karjerën, të kjo pasarela, që e shojmë në gjdo, mundësish në gjdo të ri në përfaqet e Instagramit, këtu mësojnë se si të sfilojnë, se si të ecin, pa tjetër është më pas edhe këndi I fotografisë, ku ato mësojnë se si të pozojnë, kemi edhe klasën që në fakt pjesën e klasës, kur vinë ditën e parë, bë të tregoj një sekret, nuk është se e pëlqenë shumë, se I duket si klasë, si në bankat e shkollës, dhe mendojnë, po që kemi, që duham ne këtu, pasaj kur shojnë për shumbull video, apo kur kemi pjesë teorike që duhet shpjegohen me videoprojektor, apo thjesht në tabelë, atëherë pastaj këtu ka shumë të sheshura, shojnë vetën si kanë qënë, si transformohen, pasaj të në, okej, në pëlqeu. Nisma më e re e Grace Model, po këtë herë jo vetëm, në bashkëpunim me dy motrat e tjera, është Aga Clothing, një iniciativ, një ëndër që ndoshta ka fitur diku në sirtarin. Ka fitur për shumë vite. Por që e zgjuan dhe motrat e tua, apo jo. Aga Clothing, fashion design. Design I modës, do vishemi bukur në këta atelier. Dhe sigurisht do të tregojmë më të mirën ato çka vetë Grace I ka në mendje për sjellën si tendencat e fundit apo. Dua ta them pak Aga Clothing ka qenë të përshëndetje Alda, Alda është zonja. Përshëndetje. Që gjithë krimet duar art, po, patjetër. Ëm ajo që mund të them unë është Aga Clothing nuk ka lindur
rastësisht, unë dhe motrat e mia, po flas duke qenë se unë kam qenë personi, mund të themi publik, dhe në daljet e mia më së shumti, unë e kam thënë dhe në intervista të tjera që unë i kam qepur, nuk i kam qepur vet, pa diskutim, por i kemi, si thua, stiluar vet, dizenjuar vet, dhe mendimin e zonjave që dinë të bëjnë, dinë të qepin mirë, gjithmonë kanë, më kanë realizuar ato që unë kam dashur. Dhe kjo ka qenë një ëndër rejona që në një moment kur ne ti kishim krijuar gjërat tona, pse jo të bënim një gjë të tillë. Lindi ajo puzzle kryesor, mund të them që i mungonte Grace Models, pra kursit të kompletuar që të merrte, mund të them që të mund të marri pak a shumë formën në një akademie, ishte ne kishim modelingun dhe fotomodelingun, kursi i parë për model në Shqipëri, edhe për fëmijë dhe për adoleshent. Më pas u hap kursi i fotografisë, kursi i parukerisë, kursi i makeup artist, apo edhe për kritik mode, dhe ajo që i mungonte ishte patjetër kursi i dizajnit të modës, pra për fashion designer. A ka është bashkimi inicialesh të emrave tuaj? Po, po. Më them pra nisi me kursin, pam që kishte shumë të rinë të interesuar dhe gjithë ideja e këti kursi, pa diskutim, do t'jetë pak a shumë si kurse dhe me modelet që do kenë atë lloj formë promovimi dhe dizajner të ri që do vinë. Dhe ndërkohë që ne punonim këtu, tham pse jo, ky është momenti për të krijuar edhe atë ateljen ton. E kemi nisur fillimisht, kemi menduar që të nisim vetëm në platformën online dhe pastaj do ta shohim. Këto para në mos gaboj që janë stiluar që është koleksioni, kemi edhe disa nga vetë. Ky është koleksioni i dytë që u prezantua në sfilatën tonë të parë, mund të them një mini sfilat që u prezantua në panajirin e bukurisë ku ne ishim si të ftuar special. Dhe këto janë disa nga veshjet që janë të sezonit të vjeshtës. Ka çdo gjë, për shumë, po ju shpjegoj pak. Okay. Në lidhje me këtë... Çfarë i veçon këto veshje? Ky është një fund që është dizenjuar nga Ime Motor, 10 vjetë më parë. 10 vjetë më parë, dhe sot... Dhe ajo e ka veshur në fejesën time. Dhe sot e kemi risjel për të dashurat tona. Pa, e veçanta e Agës është se nuk prezentohet më shumë se tre masa. Pra, më shumë se nëndë veshje nuk i gjenë njëri u tjetër. Dhe kjo është ajo që... Bënë më të veçanta. Më të veçanta. Më të qëndrueshme. Kështu që këto janë vetëm disa nga koleksioni i vjeshtës, edhe kjo padesyja që kemi padesyja që është shumë fashion edhe shumë komode për sezonin e vjeshtës, dhe ishin dhe dy të tjera që më pëlqyen shumë edhe nga ngjyra, por edhe nga modeli. Ajo është. Është ngjyrë vjeshte. Të falenderoj, Niki. Më pëlqen shumë. Të dua që mirë pritur. Shumë pa tjetër. Rezediet do shkëllqej me Grace Model, pse jo. Kurset e tjera të bukuris, po, pa tjetër, beauty center, një salon bukurie dhe estetike, ku marrin shërbimin, le të themi, vajzat, për të marrë, le të themi, shërbimin në fushën e bukuris, për të trajtuar në fushën e estetikës, dhe është shtrirë në shumë dimensione, Grace Model. Si që thash, fillimet tona ishin vetëm me kursin e modelingut dhe me strukturën e agjencisë që merre me eventet e modës dhe me menaxhimin e modeleve. Më pas patjetër lindi nevoja që këto vajza të kuroheshin diku, dhe ku ka më mirë kur i kuron dikush që e një pjesën e modës, dhe vendosim që të hapnim edhe Grace Beauty Center, e cila është një qendër patjetër edhe e shpjegojmë. Po ju shoqëroj. Absolutisht, kur kërkesat e botës së modës janë në rritje, ashtu edhe vetë ju si agjensi jeni munduar që t'i përshtateni me kërkesat e jashtëzakonshme që ka kjo industri? Pa tjetër që po. Pas, si që përjuthoja, vajzat, sidomos kur ne kishim aktivitetet e modës,
po flas vite më parë pa diskutim që duhet një kurator imazhi shumë mirë dhe për na kuptuar dhe gjithë idenë që ne donim të përçonim dhe ku kishte më mirë se sa ta krijonim këtu një qendër dhe një salon bukurie dhe estetike ku vajzat t'i kuronim brenda kuadratit tonë, mund them, ashtu sikur se ne donim t'i përcillnim në publik. Dhe patjetër u hap parukeria, më pas estetika, por ne jemi në një zonë shumë të mirë ku patjetër që tani kjo Grace Beauty Center funksionon edhe për komunitetin. Kështu që dhe patjetër që eventet e modës që janë të pranishme modele tona, pa diskutim që kurohen vetëm nga ne. Nëse i kthemi 10 viteve më parë, me ditët e sotme, kërkesat besoj janë shtuar të vajzave të interesuara për të bërë modele dhe për të marrë pjesë në agjensi, më përmonde pak që parë tek meshkujt nuk ka më tepër kërkesa, apo nuk ka më tepër trek pune për të dalë në skenë, apo të përfaqësohen në botën e televizionit, të modës, apo të revistave? Kërkesa sa vjen dhe rritet. Paktën e pushtojmë këtë sektor. Si nga vajzat edhe nga djemt. Ndonjëherë, patjetër që kjo është një fushë ku duan bëhen selektime, duan bëhen përzgjedhje për shkak të atyre parametrave që ne përmendëm më lart. Patjetër që në Shqipëri ka më tepër hapësira për fushën e modelingut tek vajzat, sepse është edhe televizioni një, mund të themi, një akses shumë i mirë ku vajzat mund të promovohen, mund zonë vende pune ku ne i përmendëm shumë nga vajzat tona, qoftë modele apo fotomodele, sot janë pjesë e ekraneve shqiptare. Ndërkohë për djemt mund të them që ka qenë më pak, mund të përmend Bojken Musaj këtu që pasi mbaroi trajnimin tek ne, ka qenë pjesë e një televizioni, nuk i përmend televizionet, e një formati të dielave në një nga televizionet kryesore, kështu që por janë më të pakta se sa për vajzat dhe për këtë vjen keq sepse interesi nga djemtë është shumë i madh dhe mund të them që janë tepër korrekt. Një grua në biznes, sa e vështirë është për Grace-in në një treg ku konkurenca është e lartë, vështirësitë janë të jashtëzakonshme, ke thënë ndonjëherë stop nuk e bëj dot? Si ke reaguar përballë sfidave? Jo, stop për mua është shumë e vështirë të them stop. Kam punuar në një moshë shumë të vogël, kam filluar modelingun 14-15, po ashtu edhe të punoj. Por kam patur një mbështetje të jashtëzakonshme nga familja ime, më pas nga i fejuari im, që sot është bashkëshorti im, Iliri, dhe po ashtu edhe nga familja e tij. Kështu që në momentin që unë jam gjendur në vështirësi, ato kanë qenë mbështetja kryesore ku më kanë dhënë forcë për të ecur përpara, për të thënë sfidave po, dhe ku ka më bukur ndonjëherë se sa të kesh sfida që ti të ecësh edhe vazhdosh rrugtimin tënd. Por jo që të pengoj. Gjithsesi prioritetet kanë ndryshuar për Grace-in. Sepse është nënë e dy fëmijëve, duhet të jetë pjesë në familje. Je nuse mbi të gjitha, se jeton dhe me vjerën. Si është thjesht nusja e zonjës Tefta? Mendoj që është ndërtonu se jetë ja jetot personin Tefta. Ne mendoj që e kemi thënë dhe e kemi stërthënë dhe s'dua ta them më tepër se mos na marrin sysh. Por është një zonjë e jashtëzakonshme, kështu që unë e kam krah, jemi mige shumë të mira fillimisht, pastaj nuse dhe vjerë, jemi kritiket njëra tjetrës, mbasen puna, pra duke punuar dhe Tefta në televizion dhe unë mbasen ne na ka bërë që ne mendimet tona të jenë të famshme të familjes dhe mendimet tona përputhen. Si nuk të ka shëndoshur ty zonja Tefta me gatimet e saj? Si ka arritur që të të mbaj trupin si model? Jo, ka disa kile që her pas here na i shëndosh zonja Tefta, por mendoj që është genetike, patjetër edhe pjesë nëse ti mësohesh me një lloj regjimi, sistemi që duhet ta ndjekin modelet, pa diskutim që dhe nuk mund t'ja lejoj vetes pastaj para shkollës sa unë merrem me këtë profesion. Dhe pse jo dhe modelet që vinë këtu të shohin ty si model të heshtur të paraqitur, po nuk mund ta imagjinoj dot veten jashtë kornizave
të mija, nuk, në base edhe se kështu kam qenë gjithmonë, nuk kam vuajtur, nuk kam patur probleme të tilla edhe më parë, pra edhe kur kam qenë adoleshente, por patjetër që kam ndjekur një regjim, nuk kam mbajtur kurrë dieta, edhe nuk i dua dietat, edhe madje edhe vajzave them, un jam kundër dietave, por pro rregullit dhe regjimit. Merresh me sport, të arrin kohë? Të gënjej tani dhe të them që merrem? nuk e bëj dot. Nuk jam natyrë që ditë gënjej. Më bën boll palestër Emelia, Andrea dhe gjithë këto tre strukturat këtu. Më përpara kam bër palestër, nuk jam fans e palestrës, më tepër vrapit, por një palestër 2 herë në javë, 3 herë në javë. Një orë në ditë, jo më tepër. Okay, tani më ka marr malli të bëj pak crossfit dhe të bëj vrap, sidomos ato vrapin e mëngjesit e kam shumë qejf, por ende nuk ja kam dalë. Grisin e ka marr malli tjetë modele, ta ushtronte edhe njëherë atë profesionin dhe pasionin e saj? Pa tjetër që po, më ka marrë malli dhe mendoj, po të pakën e zauroj duke mësuar vajzat dhe djemë. Do më pëlqente që do njëherë të kishim edhe ne këto le mundësi që kanë vajzat sot, ku kanë agjensi menaxhimit mirë filta, ku kanë mundësi promovimi, nuk kanë qënë rritet sociale, mbaj mund ka qënë në atë kosa po hapë Facebooku. Dhe është një mënyrë promovimi e rëzakonshme media sociale. Media sociale për... sot, por ndërkohë, në të njëjtën kohë, unë mendoj që duhet i vënë pak edhe në balancë, sepse ka dhe ato dizavantajet e veta dhe rritet sociale, ndë njerë shojmë, më them pseudo modele ose modele self-made vetëm nga Instagrami, por shojmë që nuk janë profesionale, ka dhe kriteret të tjera. Por pa tjetër që kjo është një gjë që ndihmon shumë dhe ne nuk e kemi patur këtë mundësi, por ndërkohë shojmë që mendoj që rinia, apo të vajzat e kohës son edhe djemë, mendoj që kanë patur një të mirë, kanë qënë pak më realist edhe pak më me te më me këmë në tokë. Kështu që unë dhe jo vetëm unë i gjithë stafi mundohemi që të themi djemë dhe vajzave që realiteti nuk është vetëm ai që ka shfaqën Instagram dhe të shfaqën pa tjetër më të mirë në tuaj, por brënda kuadrit të realitetit. Grisi më duket një vajzë, përveç se jashtëzakonshme në atë që bën, një bizneswoman, po më dukesh strikte, më dukesh e ekuilibruar në gjërat që bën, e sistemuar, qoftë nga ana familjare, në të gjitha drejtimet e shoh dhe në këndvështrimin e jashtëm. Si e si shefe ti? Këtë duhet pyesim stafin. Mendoj që duhet pyesim. Je strikte, je kërkuese? Bërtet? Jo, nuk bërtas. Dukem, nuk mësoj që dukem, tebe, mendoj që jam strikte, mendoj që jam korrekte dhe kërkoj korrektësi edhe punë, por jo, nuk di të bërtas. Ndonjëherë duhet, mendoj, por jo, nuk di. Çfarë qëllimi ka Grace Model në të ardhmen? Cili është qëllimi i 10 viteve? Ku është shefti 10 vite më pas agjencinë tënde? Ajo që unë vitin e parë ndërroja që në 10 vjeçaren tonë të parë të ishim formuar, pra të kishim ngritur, të kishim krijuar një standard për modelet. Dhe mendoj që këtë gjë e kemi treguar. Tashmë kapitulli tjetër mendoj që për post modeleve duhet të krijojmë një standard edhe tek designerët. Dhe mendoj që ky do të jetë edhe do të jetë qëllimi kryesor, prioriteti kryesor gjithmonë, sepse nuk qëndrojnë dot pa njëra tjetrën. Modelet dhe designer nuk qëndrojnë dot pa njëri tjetrën, dhe mendoj kështu duhet të ecin në një vijë paralele. Me modelet mendoj që ja kemi dalë mban, mendoj që identifikohen modelet e Grace Models dhe kështu duhet të identifikohen edhe designer që dalin nga pëlqej ta quaj akademia jo. Por duhet të jenë pa diskutim që pres profesorët dhe kritikët e modës që ta quajnë kështu. Kështu që do duhet ka. E unë të urej shumë suksese, urej që tjetë një nga akademit më të sukseshme në Shqipëri, në lojnë e vetë, dhe pa dyshim tjetë një leksion dhe një mësimi mirë për modelet dhe modelet e arshëm dhe jo vetëm. Shumë suksese për gjithë shka ke arritur me vullnet dhe me punë.
Falenderoj, ishte kënaqësi edhe unë të uroj shumë suksese në rrugtimin tënd të ri dhe sa më mbarësi, edhe plot shëndet. Katër vjet më parë, vajza e DMCU erdhe në Grace Models. Ata tani janë emra. Në Grace Models, ata mësuan, jetuan evente, u sofistikuan, njohën modën dhe artin, u bën më të mirët, u bën profesionist. Eja dhe ti të jesh një ndër to. We'll be right back.